nuk e pash të vinte. Ishte si një mur që gjviste, si një hije e madhe që mbulloi dritën. Kur u kthye, ai ishte tashmë aty, duke më parë me ato sytë e errët që nuk ishin nevojë për fjalë. Zezaku. Kështu e quaja në mendjen time, jo nga ngjyra e lëkurës, por nga pesha e tij, nga prania e tij që mbushi çdo cep të dhomës. Ai nuk më pyeti, nuk më paralajmëroi. Thjesht më tërhoqi pranë tij me duar të mëdha që më shtrënguan belin si dy darë hekuri. Isha e tij para se të kuptoja çfarë po ndodhte. 2. Më ktheu me shpinë, më shtypi kundër murit dhe unë ndjeva trupin e tij të tërë mbi mua, i madh, i fortë, i pamëshirshëm. Dhe pastaj, pa asnjë paralajmërim, ai hyri. Jo butë, jo ngadalë, por me një lëvizje të vetme, të plotë që më mbushi deri në fyt. O Zot, pëshprita, por fjala u mbut në gjoksin tim. Ai vazhdoi. Ishte si një valë që nuk pushonte, si një batic që më mbante në fund të detit. Çdo lëvizje e tij ishte një goditje që më shtynte më thellë në mur, më thellë në veten time, më thellë në një vend ku ajri nuk ekzistonte më. Të treti. U përpoqa të merrja frym, por nuk munda. Mushkrit e mia ishin bosh, të shtypura nga pesha e tij, nga ritmi i tij, nga ai kolodok i madh që më mbushi pa më lënë hapësirë për asgjë tjetër. Nuk ishte dhimbje, ishte diçka më e thellë, ishte mbytje, por jo mbytje nga frika, mbytje nga te imbushja. Trupi im nuk mund të përmbante gjitha të forcë, gjitha të vrull, gjitha të zotërim. Isha duke u mbushur me të derisa nuk isha më vend për veten time. Dhe pikrisht kur mendova se nuk do ta duroja dot, ai u ndal. Për një sekond të pafundme gjithçka pushoi. Frymarrja e tij e rënd në veshin tim, duart e tij që më mbanin ende, trupi i tij ngulur brenda meje. Merr frym, më pëshpriti. Dhe unë e bëra. E mori frymën si dikush që del nga uji pas një zhytje të gjatë. Ajri më hyri në mushkri si zjarr, si jetë, si ripohim. I 4. Ai u tërhoq ngadalë duke më lëshuar kundër murit. Isha e lodhur, e dridhur, por isha gjallë. Më shikoi me ato sytë e errët dhe buzëqeshi. Nuk e marr frym, tha. Të pash. Nuk munda, pëshprita. Ishe shumë, shumë i madh, shumë i plot. Ai më puthi në balë, një puthje e butë, krejt e kundërtaja asaj që kishte bërë. Herën tjetër, tha, do të mësoj të marrësh frym në ujë. Dhe unë, pavarësisht gjithçkaje, buzëqesha, sepse ai kishte të drejtë. Në atë kolodok të madh, në atë peshë dërmuese, unë kisha gjetur një lloj lirie. Lirin të humbja veten për të gjetur një version tjetër të saj.